Nuk do të ketë vend në policinë shqiptare për ata që shkelin ligjin, thyen disiplinën apo kryejn akte rrugaqërie. Ky ka qenë dhe lajtmotivi i prezantimit të ministrit të ri të rendit publik Ilir Gjoni me drejtuesit e tjerë të ministrisë. Pasi ka vlerësuar punën e tyre dhe të ministrit më pashëm, Poçi Gjoni ka theksuar se vetëm ligji do të jetë rruga që do ndjek policia shqiptare në luftën kundër krimit. Nisur nga vrasjet më të fundit të policëve në krye të detyrës, ministri i rendit Gjoni theksoi se do të reagohet me ashpërsi ndaj kujdo që do të guxojë të ngrejë dorë kundër policisë. Por dhe lufta kundër të inkriminuarve brenda rradhëve të policisë, ka premtuar Gjoni, do të jetë një objektiv i tij si ministri i rendit. Ai para bashkëpunëtorëve të tij të ngushtë theksoi se do të kërkojë dhe mirëkuptim në opozitës, që është pjesë e demokracisë. Por sipas ministrit të rendit Gjoni, opozita duhet të veprojë brenda kuadrit ligjor për të denoncuar fenomenet negative.